Ëndrra e Shqipërisë për një kualifikim në Botëror u ndërpre në mes në mbrëmjen e 26 marsit në Varshavë, ku kuqezinjtë u mposhtën me përmbysje nga Polonia 1-2. Një ndeshje që la pas zhgënjim dhe pengjet për rastet e pashfrytëzuara në portën e Grabarës, ku Bajrami dhe Pilo mund të kishin bërë gjithçka për një ngjarje që do stampohej në historinë e kombëtares. Lidhur me këtë disfatë, ka mbajtur një qëndrim dhe ish mesfushori Klaus Gjasula, i cili një vit më parë njoftoi tërheqjen nga ngjyrat kuqezi. Humbja ndaj Polonisë dhemb, por nuk ka vend për negativitet. Kemi qenë pjesë europianit dhe shumë pranë botërorit. Ne jemi Shqipëria, ka kombëtare që presin me vite dhe nuk ja dalin, pavarësisht përpjekjeve. Prandaj duhet të qëndrojmë me këmbë në tokë dhe të shohim anët pozitive, ka deklaruar Gjasula. 36 vjeçari ishte ndër protagonistët e Europianit të kaluar, ku la gjurmë me golin e tij në minutat e fundit të ndeshjes me Kroacinë, duke shlyer kështu dhe gabimin me autogolin që solli avantazhin e kroatëve. Kombëtarja e Shqipërisë mund të fillojë një revolucion në verë. Trajneri Silvinjo ka kontratë të vlefshme deri në korrik, ndërsa për të ardhmen e stolit mbetet për t'u vendosur. Klodian Duro ka hedhur sot kandidaturën e tij për Shqipërinë. Ikona e kuqezinjve në fillimin e viteve 2000 është aktualisht pa një ekip. Për herë të fundit drejtoi Lirinë e Prizrenit në Ligën e Parë të Kosovës. 48 vjeçari ka drejtuar po ashtu Kukësin, Kamzën, Luftëtarin, Feronikelin, Lushnjën dhe Gjilanin. Gjatë karrierës së tij si trajner ka fituar vetëm një trofe. Pikërisht me Kukësin triumfoi në Kupën e Shqipërisë, ndërsa ishte viti 2016. Me 77 paraqitje si lojtar te Shqipëria, mban vendin e pestë sa i përket ndeshjeve të luajtura. Më shumë numërojnë Elseid Hysaj, Lorik Cana, Etrit Berisha dhe Altin Lala. Kombëtarja shqiptare e futbollit e ka mbyllur me dy humbje periudhën e ndeshjeve të marsit, ku fillimisht u mposht nga Polonia në ndeshjen play-off për Botërorin e më pas edhe nga Ukraina në miqësoren e luajtur në Valencia. Një humbje e dyfishtë e cila në mënyrë të pashmangshme shoqërohet edhe me rrëzimin e saj të menjëhershëm në renditjen e FIFA-s. Pas rezultateve të fundit, Shqipëria ka rënë më dy pozicione në klasifikimin që do të publikohet në ditët e ardhshme nga FIFA, duke zbritur nga vendi i 63 në vendin e 65 në këtë renditje. Dy emrat që kanë kaluar Shqipërinë në renditje janë Jordania si dhe Bosnja Hercegovina, me këtë të fundit që bëri një hov me 7 pozicione falë kualifikimit në Botëror. Ndërkohë, Kosova ka vazhduar ngjitjen e saj, edhe pse nuk ja doli të kualifikohej në Botëror. Fitorja ndaj Sllovakisë i mjaftoi Dardanëve që të shënonin një rekord të ri në renditjen e FIFA-s, pasi tashmë e shohin veten në vendin e 78 në këtë klasifikim, duke kaluar Omanin. Gazetari A2 CNN Altin Sulçe, në një intervistë për median polake Sport 3, ka komentuar humbjen e Shqipërisë ndaj Polonisë, duke theksuar se rezultati erdhi si pasojë e taktikës së gabuar dhe mos shfrytëzimit të rasteve. Sipas tij, përballja ishte parashikuar e vështirë që para nisjes, duke parë nivelin e kundërshtarit dhe faktin që ndeshja u zhvillua në transfertë, përpara një publiku të madh vendas. Megjithatë, ai kritikoi qasjen e trajnerit Sylvinho, duke e cilësuar si tepër mbrojtëse. Zhgënjim? E dinim para ndeshjes që do të ishte një takim shumë i vështirë. Polonia është një komb me histori të madhe futbolli dhe një kundërshtar i fortë. Luajtëm në fushën e tyre, përpara dhjetra mijëra tifozëve, por si në futboll, shpresa ekziston gjithmonë. Sipas mendimit tim, nuk ishte një taktikë e mirë nga trajneri Sylvinho. Ai zgjodhi një taktikë mbrojtëse, duke u tërhequr dhe duke u përpjekur të kontrollojë gjithçka, por në futboll kjo është e pamundur për 90 minuta. Pse? Formacioni që ai vendosi nuk ishte në një ditë të mirë. Mund të ketë kritika për lojtarët që zbritën në fushë. Portieri Thomas Strakosha bëri një gabim te goli i parë dhe kjo kushtoi shumë. A mund të thuhet se për humbjen 1-2 mund të fajësohet Nedim Bajrami për rastin e humbur në fillim të pjesës së dytë kur ishit në avantazh? Kështu është futbolli. Nëse nuk shënon, nëse nuk shfrytëzon rastet e mira, kjo të kthehet kundër dhe fatkeqësisht kështu ndodhi për ne. Një rast të mirë nuk e pati vetëm Bajrami, por edhe Stavro Pilo. Unë prisja të luanin edhe lojtarë të tjerë, si Anis Mehmeti, që luan në Angli, apo Ernest Muçi, i talentuar dhe në formë të mirë, por Sylvinho preferon një taktikë mbrojtëse. Ky është problem kur përballesh me kundërshtarë të fortë si Polonia, e cila ka shumë lojtarë cilësorë dhe luan një futboll fizik. A do ta mbajë Sylvinho postin si trajner i kombëtares, ku është që nga viti 2023? Ka shumë pikëpyetje. Do të shohim si do të zhvillohen gjërat. Federata jonë thotë se kontrata e tij vazhdon. Është firmosur deri në korrik 2026. Pas humbjes me Poloninë, është e vështirë të thuhet çfarë do të ndodhë. Shumë mendojnë se kemi lojtarë të mirë, që luajnë në klube të mira, si Muçi te Trabzonspori. Këtë sezon ka shënuar 10 gola dhe 4 asistime, por ndaj jush luajti vetëm disa minuta. Kemi lojtarë të talentuar dhe kreativ, por filozofia e trajnerit është Catenaccio, një shkollë e vjetër mbrojtëse. Në futbollin modern nuk mund të luash me një sistem ku ke 5 mbrojtës para portierit dhe 5 të tjerë përpara tyre për të mbrojtur. Nuk është sistem modern, siç u pa edhe në ndeshje në Poloni. Në eliminatoret e botërorit keni pësuar vetëm 5 gola në grup me Anglinë dhe Serbinë, 4 prej tyre nga Anglia. Pikërisht, është e vështirë të na shënosh, por Polonia në një moment të vështirë për ta, arriti ta bëjë këtë dy herë. Suedia është gjithashtu një kundërshtar i fortë, por Polonia ka lojtarë cilësor si Zielinski dhe mbi të gjitha Lewandowski, i cili motivon të rinjt dhe është një lider i vërtetë. Pyetja e fundit. Shqipëria nuk është në finale, por Kosova po, pasi mundi Sllovakinë dhe do të përballet me Turqinë në Prishtinë. Si janë marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë? Praktikisht, jemi një vend i vetëm, të ndarë vetëm për arsye politike.